qasa që përprovim me promovuna është rinia më shumë si qytetarë, tritë si pjesë e kësaj shoqënie që duen me e mobilizu edhe të kuptumit e problemeve po edhe veprimin, sisa si grup me cilin duhet më marrë njërë specifike, me aktivitete specifike, sepse i takojnë një grup moshe të caktume, kështu që hajde lujmë dojna të trive. E dëritash që shka punu kjo sektor, u konë me një qasit të ngusht, ose të ngushtume, që për vendimin të mështë qasit e izolimit, se trit edhe trejat i ka trajtu si grup në vete, me cilë duhet më marrë që është të mënyrë specifike. Lumbardi vjen si vazhdimësi e njënës për iniciativave më të mëdhaja civile në Kosovë. Është iniciativa për mbrojtjen e kinër Lumbardit, e cila ka qenë një iniciativë 58 organizatave jo qeveritare, jo vetëm kulturore, po edhe të disiplinave të ndryshme. Edhe ka arritë me sukses me ndarë procesin e privatizimit kinemas Lumbardi, edhe me prodhuar një vazhdimësi të asaj kampanje. Aty nuk kemi mbledhë se kemi qenë të ri, apo të vjetër, apo i kemi përfit një komunitetit, po aty në ka bashku një frymë aktivizmit, në ka bashku memoria kolektive, në ka bashku trashëgimia kulturore, lidhja me një hapsin, potenciali asaj hapsinës, rëndësia e hapsinave në përgjithësi si platformat bashkëveprimit edhe të involvimit edhe të rive në këtë rast. Historia e Dogofestit është një histori e rritjes për çdo vit dhe mendoj që rritja e Dogofestit bazohet pikërisht në pushimin e njerëzve të ri, qytetit Prizrenit posaçërisht, po edhe peneve tjera të Kosovës në organizimin e festivalit edhe në rritjen, edhe në historinë e rritjes së tij. Dogofesti ka disa mekanizma se si e përfshin rinin në aktivitetet si të festivalit edhe të organizatës. Sa i përket festivalit është njëri prej aktiviteteve kulturore që për herë të parë në Kosovë ka përfshi shumë vullnetar. Neve çdo vit na vinë ma shumë se 700 aplikime të vullnetarve, prej cilve fatkesisht na mundemi mi akomodu vetëm 150 çdo vit. Edhe ky interesim është bo të i përfshi këta tri në se cilin departament të Dogofestit, në se cilin organizim, edhe të jo përgjësi të mbroja. Kemi iniciativa ndoshta të pakta gjithmonë me qëllim që rinin me integru dhe me bo pjesë të vendimarrjes. Po alo nuk kemi atë kulturë ndoshta institucionale që çdo hartim politika publike të diskutohet me tri dhe ato nevoja trive të përkthehen politika publike, realisht duke po trendin zgjedhjeve të kalume, qoftë zgjedhjet lokale apo të përgjithshme, shihet një mungesë e angazhimit serioz subjekteve politike që të rritë përfshihen në proceset zgjedhore, në këtë rast në listat zgjedhore. Nëse marrim në tënësi listat zgjedhore, shihet një numër simbolik i të rinjëve që janë pjesë. Madje në kuadër të asoj që kemi vëzhgu në kuadër të procesit monitorimit zgjedhjeve dhe kampanjes para zgjedhore, vrejet një mos dhe një tapsire së të rinjëve që janë kuadër të listave zgjedhore për promovim të tyre individual apo ideve tyre. Madje kemi raste që absolut nuk ftohen të rinj që janë pjesë e listës zgjedhore në debatet televizive apo në forumet të ndryshme, gjithmonë me promovu dhe me lyp realisht të votën e qytetarëve, po pse jo edhe të rinj.